Si sot para 132 viteve, në qytetin e Korçës është hapur shkolla e parë shqipe për vajza. Në këtë banesë që sot gëzon statusin monument kulture i mbrojtur nga shteti, u hap shkolla e parë. Çelja e kësaj shkolle erdhi si iniciativë e Sevasti Qiriazit, ndërsa në vitet e para personeli përbëhej nga Gjerasim Qiriazi, që ishte drejtori i saj, Thanasin Apostenani, Franka Eftim dhe Sevasti Qiriazi. Ishte e para femër shqiptare që regjistroi dhe diplomoi në këtë kolegj. Në letrën e saj të motivimit shkruante: "Dua të studioj në kolegjin femëror që të ndihmoj më pas vllain tim për të çelur shkollën e vajzave në Korçë." Sevastia dhe Qiriazët e kuptonin që emancipimi dhe demokratizimi i shoqërisë mund të bëhej dhe arrijej vetëm nëse edukoheshin dhe vajzat, dhe në mentalitetin e kohës kjo ishte ende pa konceptueshme. Korça ishte një fole patriotizmi, ndërkohë ndaj në Korçë ishte shumë e lehtë hapja e shkollës. Nga ana tjetër, Gjerasimi kishte vite që zhvillonte veprimtarinë e tij në Korçë si misionar i misionit protestant. Ai vetë kishte dhënë mësim në shkollën mësimtoria e parë shqipe, ndaj e ndihmoi Sevastin në vënien jetë të kësaj ideje dhe dëshire të saj. Shkolla u çel pavarësisht vështirësive të mëdha. Në këtë shkollë mësuan shumë nxënëse vajza, ndërsa luajti një rol të rëndësishëm në çështjen kombëtare. Numri i vajzave rritej nga viti në vit në 22 vite që shkolla zhvilloi veprimtarinë e saj në Korçë. E para nxënëse që u diplomua ishte Polikseni dhe Spoti, dhe ishte hera e parë që vajzat mund të merrin një diplomë të plot nga dita e parë e shkollës deri në fund të diplomimit të tyre në të njëjtën shkollë. Sevastia u përpoq shumë që gjën kryesore në mësimin dhe procesin e mësimdhënies kishte rritjen dhe edukimin e frymës vetare. Që prej hapjes së saj dhe deri në vitin 1913, këtë shkollë e kanë ndjekur 1028 nxënëse. Shkolla u mbyll në 10 korrik të vitit 1914, kur kishte nisur lufta e parë botërore dhe ushtria greke kishte hyrë në Korçë.